Mirë se ju gjejmë, mirë se ju gjejmë, drejt për së drejti në ekranin e televizionit Klan. Sot të ftuarit e parë janë një çift shumë simpatik, një çift të cilin prej kohësh i shohim së bashku edhe në momente të ndryshme, në projekte të ndryshme artistike, janë tashmë prej disa vitesh me njëri tjetrit, pra kanë formuar një çift të dashuruarish, por që në një intervistë të dy bashk nuk e kishin parë kurrë. Dhe gjithmonë duke kërkuar, e me sigur që këtë gjë kanë bërë edhe shumë programe të tjera televizive për t'i pasur ata të dy bashk në një rrëfim për historinë e tyre të dashurisë, ka qenë pothuajse i pamundur. Më në fund vendosën të dalin bashkë dhe të rrëfejnë gjithçka. Dhe pikërisht sot unë do ta kem kënaqësinë që t'i kem të dy në studio për të folur për historinë e tyre të bukur të dashurisë. Ai është një këngëtar i dashur për ne, një këngëtar që gjithmonë sjell një atmosferë fantastike. Edhe kurse ka kitarën me veten, ne gjithmonë e imagjinojmë me kitarë duke kënduar Devis Gjerahun, kurse ajo është një vajzë shumë e bukur, një nga më të bukurat e Shqipërisë. Në vitin 2009 të shpallur Miss Shqipëria. Vazhdon të jetë shumë e bukur, të shkëlqejë gjithmonë dhe sot ajo do të vi për krah dashurisë së saj Devisit. Ajo është Ertemiona Mejdani. I presim të dy bashk. Mirë se erdhë, më në fund. Devis. Më mbajta fjalën. Bravo. Po tani nuk do jetë ti apo nuk do të Ertemiona, këtë se kam kuptuar kurrë. Pse ka gjatë për të dalë të dy bashkë? Ndërkohë që në videoklipe ju kemi parë, surpriza keni bërë njëri tjetrit, dedikime në Facebook. Le të flas. Jo, të dy, po për shkak të mundësive profesionale. Të Ertemion, se më kam qenë, okej. Kështu që... Unë mbajta premtimin e shtrëngova në qirkuptimin e spostimeve të agendës Ertemionës, thash, këtë do lem vetëm për Udinën se nuk i të lëmë. Edhe ju falenderoj shumë që ju ka të është shumë bukur që kemi, jeni një çift shumë i bukur, duke një perfekt u dy bashkë, shkoni shumë. Është ajo me taka, po pa të taka e një njësoj, kështu që jemi të qetë. Tani e pashtë të qarë bashkë. Ulemi që të mos di e diferenca. Ulemi me një herë. E, sa të bukur, sa të bukur jeni. Ashtu, e? Unë i referojmë asa që ta Devis në fakt kur erdi, kur e qënë këtu herën e fundit, ti e qënë me uthime të shumëta, vetë puna jote, ke pasur kontrata vazhdimi gjëtyre viteve, edhe si modele, kjo ka bërë që ti të thosh. U dukë se së fundmi, të dashurit tëndë, kishe filluar të shqetson të kjo fakt, edhe të kithej në një problem. Fakti që ti sishe në Shqipëri për periuda të shpeshta ose të gjata, nuk e di se si... Është e vërtet, në fakt, përshka këtë angazhimeve të mija profesionale, por edhe kompeticioneve të cilat unë marë pjesë, janë me distanca shumë të largëta përsa e përket aspektit fizik, e me gjitha të në gjithmonë e gjejmë një mundësi për të qenë bashkë, sepse ose vjen Devi, ose vi unë, gjithmonë ka një mundësi. Gjithmonë në takoni, ama këte herë duket se e ka ndarë mëndën, tha ti duhet rishtu se unë kam neve për ty. Apo jo? Jo, jo, i thashtë të radhe... Duket që kur po jeton një moment kulminant lidhja juaj, është këshu? Kulminant, ne në shë moment kulminant jemi. Po. Se unë dhe Ertemiona, po unë të pak të në kam parimi që jeton se kur të ditë e fundit të kuptinën e mirë të fjales. Këshu që nga përvojat e jetës, di që shdo sekund dhe të shfrytëzuar me njerëzit e zemrës. Me njerëzit e zemrës. Qoftë të dashura, që ofshin prindrit, që ofshin disa shok të ngusht, sa miqë të ngusht. Këshu që ne jemi full në shdo moment. Por, ja, me këtë që bëra, që e sola këtu, shpëtova disa kilometra, ose shumë kilometra, ku shkoja në një moment Kine ose Hong Kongu, e shë aman, të pak të nëjë dërit, të kohë këtu, të me lodër, ashtë nga pesha, në pak mirë, bërë. Më mirë. Sa u bëtë bashkë? Sa u bëtë bashkë? Sa kohë bëtë që jeni bashkë? Ne kemi unë për fillin, na duken shumë. Viti 2011 ka qenë dhjetor. 7 vite. 7 vite. Që janë godja 7 vite, është po, është viti 7 këtë. Dhe ne, sigurisht që ato pyetjen se si jeni njohur, ajo është e para fare njërë që na vjen, sa po që momentin e parë që mbritët këtu, kështu që nuk e di ku ka ndodhur, jeni të dy nga Korça, nuk e di për ka qënë Korça shkak, ka qënë skena ndoshta, sepse Ertemiona kishte dalë Mis në momentin që juve në njohur. Ti ke dalë në 2009, pas 2 vite që ti je shpallur, Mis e njohur me Devin. Rasësisht kam qënë një koncert në Korçë. Dhe Ertemiona, si dashamirëse, si shumë dashamirëse që vinë dhe shikojnë një këngëtar, aqë pëtej për Korçar, ishte Ertemiona në moment pauze përsa e përket një muajshë, dy muajshë... Jo, rastësisht, unë ndodha në Korçë,
Dhe Devi ishte një nga ata këngëtarë që vinte shumë rallë për të kënduar atje. Nuk ishte nga... Dhe për shkak se ishte diçka jo e zakonshme në qytetin tonë, së bashku tam me shoqet po shkojmë të frekuentojmë këtë lokal. Se isha në Greqi në atë kohë dhe nuk spara. Po, jetonte në Greqi. Dhe ishte një moment në fund pasaj kur momenti që do ikja, çkemi si dukesh ka qenë një shoku ton që më ishte në tavolinë. Dhe kur e pash, e kisha ndjekur në fakt në këto rrjete sociale, Facebook vetë, po nuk kisha kontakt. Dhe kisha një plan për të bërë një këngë, një videoklip të një këngë shumë të njohur korçare, një im korçar do quaja. Doja ta risillja, sepse të gjithë korçarët e njohin, është kënga Kompleksi Fukara. I thash, nuk po të flas si mis, po të flas si korçare, dhe si një vajzë shumë e këndshme që mund të përfaqësosh ti këtë klip. Mendoje, dhe më shkuaj pas njave. E bëm, thë pse mos e bëm, kjo është i përket Korçës, kam dëgjuar edhe unë për të këngë, pse mos e bëm, domethënë, nuk e futëm ajo që kush jam unë dhe kush je ti, çfarë trofe ke, ku e di unë, jo të pazaret e mbrapa skenave. Mbaroi kjo, ky klip domethënë, unë punë time. Ne klipin e kemi, ne jo, ishte, kemi unë dua ta sill sepse për të kuptuar që në atë klip ju jo, ende nuk ishit lidhur pra. Jo, prandaj jo. Dua ta sill për të kuptuar historinë. Ne kemi gati klipin, ishte Kompleksi Fukara, Kompleksi Fukara po jo Qytiri Solle, ka qenë klipi i parë në cilin erdhi më nash pjesë sepse ke ftuar edhe në një klip tjetër. Po. Nëse e kemi do ishte bukur ta sillim për të kuptuar edhe një herë pra që ende ju të dy s'ishit lidhur. Ishim thjesht koleg një bashkëpunim në atë kohë. Thjesht bashkëpunim dhe kaq, siç kam shumë bashkëpunime me shumë vajza. Sepse tani që ju shohim bashkë, duket sikur edhe këtu keni një qen çift, askush se bën dot këtë lidhje, më kupton? Jo, këtu jo. Ata që kanë qenë mbrapa skena e sigurt që e kanë vënë re që ne nuk kemi qen çift, sepse këtu po pastaj, këtu. Ky është tjetër, kjo është këna tjetër. Ky është klipi që na lidhi. Okej, atëherë pas sa kohë erdhi klipi tjetër? Pas një viti. Pas një viti. Që viti 2010 Kompleksi Fukara, 2011 sërish unë dola shumë i kënaqur nga kjo dhe ishte edhe një zgjidhje shpejtë e imja, sepse një vajzë që i kishin folur një javë para, nuk e di kishte ndodhur një problem familjar, ku e di unë çfarë do bëj. S'po gjej një vajzë siç doja, unë thash do marr të mjonën, ta marr një herë të mjonën, thash. Ko çarresh do më ndihmoj, do më kuptoj. Po të kuptoj mirë, të kuptoj mirë, të njohu mirë dhe duket që ishte ai moment. Ka qenë e destinuar, ka qenë e destinuar që vetë të takoheshit bashkë dhe të ishit, paska qenë e shkruar. Ke ndonjë këngë me titull? Po, bravo. Cili ka qenë udhimi juaj i parë këtë gjë, të ftuarit tanë na tregoi në insertin që ne do të shfaqim në këtë moment, e ndjekim. Udhëtimet e Devisit dhe Ertemionës ndër vite kanë qenë të shumta. Por edhe pse ka kaluar kohë, ata e kujtojnë ende të freskët sot udhëtimin e tyre të parë bashkë, dhe gjithashtu edhe pushimet e para në plazh. Meqense jemi në plazh edhe përpara pushimeve, më kujtohet udhëtimi i unit parë dhe pushimet tona të para. Ku ka qenë udhëtimi i unit parë tempo? Udhëtimi i parë bashkë ka qenë në Kostur. Në Kostur kemi qenë, po. Kemi qenë në Kostur. Dhe pas asaj planifikuam që të shkonim në jug, në Laman, sepse mua më pëlqen shumë ai plazh, Lamani, plazhi i Lamanit. Është nga plazhet më të bukura që kemi edhe si infrastruktur. Kemi qenë një 12 ditësh. Ka qenë mos gaboj 2012, po 2012. Po. 2012, Korik. Kemi kaluar super. Ashtu si në këtë shëtitje buzdetit, të ledhatuar nga diellit e të përkëvelur nga valet e detit, me buzjeshjen e pandar nga fytyrat e tyre, dhe të rehatuar në shoqërinë e njëri tjetrit, Devisi dhe Ertemiona shijojnë çdo moment, duke përcjell gjithmonë vetëm dashuri. Sa bukur, sa bukur. Udhimi juaj i parë në Kostur, ë? Mirë, përpara udhëtimit ndërkohë ju lidhet në videoklip, thatë videoklipi i dytë, i cili është xhiruar në Tiranë, kështu që puthja e parë bie të jetë shkëmbyer në Tiranë, apo jo? Ku po? Se ti je pak romantike. Ky është një moment shumë i bukur për çdo kush. Romantike. Po pra, në fakt gjithë mbajnë mend. Kjo nuk ka ndodhur direkt pas videoklipit. Sepse na mua veçanërisht mu desh pak kohë të mësohesha me këtë fakt. Siç është kjo ideja e vajzave që duhet të mendohe mirë për para se të hedh një hap dhe sidomos
në kushtet në të cilat ne ndodheshim në ato momente. E megjithatë, kjo është një gjë që atë fitovi David Gerard. Fitoj zemra, fitoj dashuria, besoj unë. Po, ishte një të fituar. Ishte alkimi. Gjithmonë e pyes se themer të mjohës, mika, si ka mundësi të ashtë unë, gjithë kjo alkimi në klipi 2 dhe në klipi par ishin far out. Po, far out. Out në kuptimin e ndjenjave. Shumë profesionist, kjo nësaj unë kënaqi me atë... Me ziprisin atë mbaronim që të ikja, sepse në kisha 20 vjetorin atë në, dhe mishë, po më prisni në klap për të festuar, ndërkohë unë isha akoma në xhirime. Dhe nuk ishte asë një loj... Pasaj nga të smonja dhe të shakshu, tani po e kuptoj unë që ti, me gjithë se kishe ditë lindjen, erdhe të kungë, kështu që diçka duhet kishe ti një kështu, një loj thirje. Diçka, me siguri, diçka pa tjetër ka pasur. Kur gjërat janë të shkruara për të ndodhur, absolutisht, përveç se edhe kur ndjehen edhe nuk thua. Vetë pasaj këmbë të qënë aty, është rruga më pasë e përcaktuar. Jo, po në klipi parë ishim fare ftohtë. Pak të si që kemë diskutuar më vonë dhe unë dhe Erdemjona ishim fare ftohtë. Po pasaj kur bërë analizë, unë thëmë, dhe gjo, që të kesh ditë lindjen, të kesh 10 vjetorë, të lesh miqëte, dhe vishë në klipi tim, o e shumë profesioniste, ishe shumë e vogërë për të quatë profesioniste, ose të shtym të një instikt, pa e kuptuar ti, të ikni këmbët, majtas, nërko që duhet shkoj e djathas, në klubi ku të prisin... Në fakt, Erdemjona, kur të propozoj në fillim fare, Devi, si për që në pjesë e videoklipit të ti, ti mendove që mund të kishe dhe diçka tjetër me sy, të shkoj mundja, do të thënë ti ndjeve diçka për të kur e pe? Absolutisht, fare, nuk isha në Tiranë dhe po mendoja, nuk e di si mund ta gjej kohën për të realizuar këtë, sepse e kuzënderoja mik dhe nuk doja që ta lija në një moment të vështirë, sepse ta kishte ardhur nga Greqia dhe ishte në ato momentet e ti që nuk ishte shumë, nuk i kishte zgjeruar akoma koordinatat përsa i përket kontakteve në marrëdhënie pune. Dhe duhet ta shpëtoja. Po, duhet ta shpëtoja, pra, është shumë e vura, por shumë që duhet jetë një nga gjërat që duhet të kemë bërë për vete aty të Artemiona, me siguri. Duhet të kemë pëlqyer zemra e mirë dhe dëshira e saj për të ndihmuar dhe për të gjendur. Prandaj ishte edhe dëshira ime, domethënë, gjeta ngushtë për herë të dytë, se normalisht ishte një klip që profesionalisht nuk qëndron që të marrësh dy herë njëtin model ose njëtin model në klip pas klipi. Nuk ndodh. Nuk ndodh sepse ke mundësi zgjedhje. Po ndodhi ajo që ndodhi. Është kjo që do të Artemiona që unë akoma nuk i kisha shtrirë këmbët e mia në kuptimin e njëjeve. Dhe marr telefon çfarë do bëjmë tash unë? Çfarë të pëlqeu më shumë te Artemiona tani? Ma thuaj saktë. Artemiona që re në dashuri me të. Përveç këtij momenti që unë besoj që shumë i rëndësishëm, ë kur dikush të pëlqen patjetër, zemra e mirë është një nga gjërat, mirësia që tjetri shfaq është një nga gjërat që të bën absolutisht për vete. Motivi i parë, po Artemiona është ekuilibri i hapur që në fillim me gjërat i ka është bardhëzi. Siç jam edhe unë me cepa, jemi dy me cepa. Dhe shumë herë kur bëjmë zing ndonjëherë i kthem se do prishet koha, kështu çfarë do bëj. Me le të shkojë diku, shkoj ti diku në kuptimin e asaj. Shmangjes të problemeve, po që është njëri që ti thotë gjërat në sy, nuk ka hipokrizi ose atë si t'ia them, po t'ia them. Jo, kështu është shok. Po kjo më ka pëlqyer shumë në një femër gjithmonë. Sepse femra ka të romancën, ka të delikatesën të cilën e ka, po ka edhe të anën tjetër që e kompenson. Kjo është, ta që qërë do bëmë, barë dhe pozezër. Kjo më të roqim më tepër bashkë me mirësin dhe atë gjëndjen zëmërgjërsin që ka për të ndihmuar në koncept Artemiona si tip. Artemiona, po për ty? Fakti që pavarësirë se ne kishim një diferencë të konsiderushme midis njëri tjetrit, ne ishim shumë të ngjashëm si karakter. Diferencë se ke fjallën në moshë? Po. Sa diferencë keni? Sa imë 17, 16, 17. Gjë që nuk e kemi ndirë në asë një moment dhe absolutisht... Në momenti që dy njërës duen mund tjetojnë farë një pas një problem. Nuk e kemi ndirë në asë një moment. Ka nga eksperienca e prindrëve të mi, sepse prindrëve të mi kanë pasur 18 vite diferencë. Kështu që 17... Kështu që është të testuar... Edhe kanë bajtur shumë mirë dhe kemi që farë një shumë të bukur. Pavarësisht këti fakti, ne nuk e kemi ndirë në asë një moment dhe... Ajo që mua më bëri përshtypje në Devi, ne ishim shumë të ngjashëm si karaktere, gjë që është shumë e vështirë sot. Ishte koincidencë. Po. Koincidencë. Kështu që duket që keni një alkimi të jashtëzakonshme me njëri tjetrin, ëh? Është alkimia, unë shumë shpesh për shembull, po të vinin edhe këto videot e fundit që jetën për këto, në për Instagram, më thon bam jo moshe e Artemionës, po akoma më i vogël, sepse unë jam çik tip që kthehem shpesh në fëmirin time. Dhe është ajo që ta mbledh, ëh, të sjell me këmbë në tokë, të thotë qetësohu, shtrohu. Dhe më sjell me këmbë në tokë, po dhe më bën në moshën e saj, më sjell në moshën e saj. Elimina është romantik, Devi, si të ka bërë, cila surpriza më e bukur që të ka bërë ndonjëherë? Devi është shumë romantik,
Surpriza bën pa fund, po tani për momentin po më kujtohet ndonjë. Janë shumë. Devi është shumë romantik, shumë se sa mua ndonjëherë. Po ti ke bërë ndonjë surprizë të veçantë që do doje ta kujtoj tani? Që të vjen në mendje se edhe ndoshta. Ertemiona, domethënë. Ose apo Ertemiona mua? Ertemiona ty, Ertemiona mua. Ertemiona. Në fakt atë që do kujtoja unë është shpesh e marr ndonjëri them çfarë po bën? Shumun Tiranë këon Korçë. Çfarë po bën? Ja ta kam të punë kështu. Po ti çfarë po më thot më pjasa apo ktheva edhe në një emision tash kështu në studio ku e di unë. E mi them, vil pa këtë balkon, në Korçë, vil pa këtë balkon. A, sa bukur. Ose kur i shkova në Kongë, për shembull, që është një surprizë shumë e madhe, kur ishte në para 3 vjetësh. E më na tregoni këtë, ose? E, që e bukur shumë, e ishte në International, ishe? Apo në Sheraton, një nga dy, e kështë, e? Pa. E marrë? Dhe si ka ndodhur? Mikse dhe në koordinata mua të gjitha, dhoma një, që sa ishte shumë kate, kati 75, nuk dhe sa ishte shumë grada qele madhe. A ty se thërisje do t'i thoje dilë në balkon? S'ka balkon e një. S'ka balkon e një. S'ka balkon e një. Edhe. Ishim gjatë gjithë kohës, ku bënë si... Mi pandeshtë nëshë problem interneti, se s'kishe ku do... As Vodafone, as gjera, s'kishe në falë linjat tjera. Në derën, tak. Dhe me fort arë se ne duhet të ktheheshim, ditën e dytë unë kisha udhëtimin për kthim. Në Shqipëri. Në thënë, kjo është një qmënduri... Edhe anglisht. Who are you? Kjo, anglisht. Një qmënduri... Asgjë. U trëm, ka thënë kush për bje derës, kush gudzonë. Unë kështë pasë në fundë, are you? Wow! E bukur. Një arin në Hong Kong, një arin në Hong Kong, e bukur. Mirë, fakti që e Ertemiona është mis. Qëfar është për ty? Si të bënd të ndjehesh? Ka qenë gjithmonë dytësores. Në jam që këtip që nuk kapem në këto miset, ose në leket, ose në këto famat. Në që jam njeri ngopur, në përgjithsis njeri ngopur, gjithmonë më kanë tërë që karakteret, si në shoqëri, si në punë, si në mardënit personale. Po, gjithësi, gëzosh, sukseseve të sajës, është karriera e Ertemionës. Kjo është dytësore, dhe unë jam gjithmonë mbështetës i sajës, sepse njëta si misë. Po. Nuk e njëta në banga dhe shkollës, dhe më pasu për misë, dhe mund kështë në loj kompleks mashkulli, ku e di unë. Ne, Ertemionën, këtu e kemi në foto, kjo është momenti, Ertemionën, kur ti e shpalur misë, në 2009, që ke fituar koronën, më pas misë Shqipëria ti automatikisht e bërë pjesë e misë Globit, aty ke fituar një çmim, misë Formaline, i cili të ka dhënë mundësin që ti të ishe imazhi një produkti farmaceutik gjerman për linja trupore, me njëherë pas ati kompeticioni. Dhe kështu kanë vazhduar më pas kontratat e tua, dhe në Hong Kong kam përshtypjen që është e njëta gjë. Aty ke qenë sërish modele, për çfarë, për kompani të ndryshme, veshesh apo... Për kompani të ndryshme, për photoshooting edhe si pasarela dhe photoshooting. Azia tregun e modelingut e ka shumë të zgjeruar, kështu që... është shumë me thjesht modelingu në Azi, duke qënë se ti e një fytyrë që ndryshon nga fytyrat aziatike. Po, duke qënë evropiane. Dhe tregu është shumë më i math për ne europianët. Por, kjo nuk më ka ndaluar të sfiloj edhe në shtetet të tjera si Italia, për kompani shumë të fuqishme, si që është Conti Taguali, apo The Look of the Year. Në fakt, fotot që përshojmë tani është Miss First International, në 2015, ku unë jam kam fituar qëmimin e parë mes 124 shteteve të tjera. Tu është Miss Shqipëria. Po? Kur është zimi Miss Shqipëris? Miss Globe, këtu jemi në Miss Globe. Një event nga deliar... Në pasarela duhet t'je shumë komod tani, besoju. Po, Miss Shqipëria ka qenë... Duhet t'je shmarë dorën mirë. Po, Miss Shqipëria ka qenë një shkollë shumë e mirë për mua, përsa i përkejt anës profesionale, sepse nuk e kam patur problem për pasarelen më pas, dhe për emocionet që t'i jep kamera. Po, po. Mirë, ndërkohë, ne sot në program do të zvullojmë edhe një pasion tjetër të Devisit, që duke që ja ka injektuar edhe dashurisë të ti të zemrës, është, se qëfar është, do të zvullojmë... Ja injektova vetëm për ju. Vetëm për ne. Për emisionin tuaj. Ja ka vletur, nuk e din fakt, përgjigjen do të marri më pas, nëse asaj ka pëlqyer apo jo, dhe keni ndërmend ta vazhdoni. Le të shohim se çfar ka ndodhur në insertin. Devis Gjerahu dhe Ertemiona Mejdani mund të konsiderohen si një qift jo vetëm simpatik, por mjaft original dhe spontan. Më fatu.
Prej 7 vitesh bashk, ata tashmë janë njohësit më të mirë të njëri tjetrit dhe pasioneve që se cili ka. Ludmila, përshëndetje, nga mua dhe Ertenjona. Ajo që duhet të them është që kam një dobësi dhe një dashuri shumë të madhe që në vegjeli për kuaj. Dhe sot erdhëm sepse dua që për herë të parë Ertenjona ti për kalë sot sepse i kam folur shumë për kuaj. Po le të flas vetë ajo. Më në fund të mora edhe unë guxim për të bashkuar me gjysmën tjetër që e ka pasion kalërimin. Shpresoj që mos na ndodh ndonjë gjë e papritur edhe do ta provojmë. Devisi me sportivitetin që e karakterizon, duket se ja del ta çliroj Ertenjonën nga çdo pasiguri apo kompleks që i sjell përvoja e saj e parë e kalorimit. Jemi këtu në dy kuajt më të bukur këtu, Agata dhe Morgana. Morgana, Agata, ja tash jemi gati këtu me Ertenjonën. Ja ku është gati dhe Ertenjona, e shikon? Është era e saj e parë dhe ne do ipim sot do kalorojmë për emisionin e Mikes on Rutina Magjistari, Agata dhe Morgana. Unë dhe Ertenjona sot do japim spektakl. Ajo është. Një përvoj më shumë për të shtuar mes eksperiencave dhe momenteve të bukurat të Devisit dhe Ertenjonës, batuta dhe të qeshurat, e të cilve i shoqërojnë kudo ku ata janë. Ja dhe Ertenjona sot e kalojmë me sukses në sinin e parë, dhe tani po ikim për Rutina Magjistari, ikim së përvonë. Sa bukur, duhet kishit të ardhur me kuaj këtu në studio. Dodhim me tjetër, a përmëtoj. Po këtu gjësh që kam bjeti i vogël, dodhim me poni nga të vejti. Në poni, po. Ose me në ju tjetër në vënd të poni, nuk e ti si keni planet juve. Ta shi, a ishtë tjetër gjë pasaj. Ishtë tjetër gjë pasaj. Endes keni biseduar për gjërat tila? Jo, këto s'bisedojnë, këto banë. Se nga që ma kalën mua këtë barë në surprizës, po pretë surprizën. Që që si që e pretë kja prisit e ju. Mirë. Plane se ju ceremoni nuk keni bërë, apo jo? Ja, ja, ja. Jeni ju pëlqenë në përgjësi ceremonit? Mua personalisht... Fejesa, dasma, këto gjyra, ka plët njërës edhe që si preferojnë shumë? Personalisht, unë gjithmoni kam thënë David, pavarësisht se David është ajo natyra klasike, është aji që është romantik, dhe i pëlqenë gjithmonë që një dasma, diçka klasike. Nërko, unë jam larguar shumë nga këtë koncept përsa i përket anës formale, dhe më intereson vetëm pjesa, më intereson marrëdhënia jonë. Ajo që të do bëjmë është kjo, paka shumë. Po. Kuptohet, mos qesh. Pas ka ide të qarta. Po, i kanë të qarta, po nëse, destinacion nuk të ja them. 10 veta, 20 veta, shpia, një kurorëzim në kish i këndshëm, një dhe bekimi i bukur, pëton. Dhe që atje, si të përna me ato kutiqka dhe Coca-Cola të lidhura në brapa, makina, avioni dhe kutë në... Fantastike, kjo është ndrejote, këshu imaginanti. Pasaj se këtë do shkojmë, është një nga preferencat dhe të mjonës, një unë jati preferencat ku i ka. Për muajnë e mjaltit. Ka azin shumë në këto kote fundit. Kështu që... Për muajnë e mjaltit atje, do tjetë. Shpesoj që të të ndrojmë mendje se mi shumë lartë dhe në azin, pak ma apër. Po, nëse, muajnë e mjaltit është diçka që mbajet mund, apo jo, kështu që do tjetë i surprizë edhe kjo. Do e surpriz. Kjo është ashtë edhe në qikë shumë me, ke përësish me spostim që tje këtë ashtë i vazhdo t'ju. Mua përqenë kjo loj bare, kështu që t'ja bëjtë... E bukur, po dhe shumë romantike, ti thua e vogël e thjesht, po shtetë romantike, kështu si e keni menduar, kështu që uroj që të shkoj bukur, kur t'a vendosin, datës keni diskutuar për datë. Nga që jo, dhe unë jam si tip që ne këngëtarë shkojme për datës ma shumë, jam velur me ato ceremonit e më dha, a i fustanit të ndi bardhë, a i veloja e bukur, dhe momenti kur thua në përjetësi. Ku bëhet kjo? Ne jemen të shëjnët. Qofë s'ki, gjami, qardoj që mund t'jetë nuk ka problem. Në asin tonë e bim kishë, barëm dhe ikim. Kjo është rritë dhe atë. E bukur romantike edhe e shëjnëtë. E shëjnëtë, e gjitha bashkë. Mirë, së pyta për kalërimi, se du duke si eksperiencë, Ertenjon? Ishte si repar, si shëke që? Ishte repar, po... Nuk e di sa ishte, po veç, do me thamë personalisht, kisha një angst. Kisha angst dhe nuk hipte dot, fillimisht, fillon të bëndë të hipte. Ata ishin kuaj shumë të lartë,
Dhe si për fillim, do me thënë, mu pa shumë, diçka e pa mundur, po, si gjithmonë? Unë e bëra, e thash, pak më parë Rudinë, që e kisha vetëm për ju si ide, sepse këshim folur me asistenten tuaj, një diçka të veçantë, tani, detin okej, është konsumuar, bëhet diçka më ndryshe. Po ishte bukur. Mirë, po unë me kodrën e kuajve, me miqtë e mi në Durrës, jam shumë shumë mik, e falenderoj shumë miqtë që na pritën, sidomos menaxherin Islin, i cili në momentin që i thashu pa diskutim, dhe për ty është dera, por se më shkoj shpesh. Dhe kaleroj... Që do të shkoni ta frekuentoni më pas edhe si sport, apo jo? Erdhe me unë të marrë. Dhamar se më pëlqen, shku sa bukur, eri shumë bukur, se unë jam e dikte të loj profesioni, e di mirë. Eri shumë bukur në kalë si... Një vajzë bukur është e i shkonë, në sport i bukur, sport i bukur e duke të bukur. Po i thosha dje që, i thosha dje ti si profesioniste. Ti më si profesioniste, thashu. Vajalli unë të që kam kaq 10-15 vjetë që mërë me kuaj, thashu, ti si profesioniste. Se kaq shumë vite ke që mërë me kalorim, më? Në fakt i vogël unë kam bërë qudira. Me i shok fëmirie me Elina Kollin, që jeton në Spanjë. Vrin të fshatara në përgjësi që silin televizorat në malë, mi po ne këshim regullim në televizorave në lagjën tonë. Dhe linin karocën me kuaj dhe shpinin televizorin. I eruanim, që ati do kalonin të këne, sa futeshin. I pristim ato dhe ka u boj sa më gupton. Meshëm, ja u linin pasaj kusheti. Ata që rezik në kanë, të në digjojnë të një të thonë, ama ti isha. Kërë rasin t'i kërkosh në dies. Dies, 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 I love you. Mirë, juve sporti ju pëlqen shumë, Davis t'i ke folur dhe të tjera, gjithmonë kur t'kemi pasur këtu në studio tifoz me Hollandën, apo jo? Brazilian. A, edhe në gjyrat jo ishte blu aty, se të mundu këtë në moment... Ne në shdo pik meremi vesh, e ke partë Tomi dhe Gjerin, Tomi dhe Gjeri, Gjerman, Brazil. Para 4 vjetësh më ka bërë këshu për të vetur nga balkonit dhe më dhe, se 7 me një, fitoj Gjerman. Se me din, dje që shikojë sot, kur skuadra jote e zemrës, do mundet nga Brazili dhe... Ti me këje? Me Gjermanin. Me Gjermanin. Që unë kam vlajë në Gjermani dhe nuk jam Gjermani, jam Brazilian. I vjetër shu tradicionalisht, babaj... I e rënd me Brazilin, kam përshtypjen. Fare rënd, dume. Për i lache. Mirë, se si... Davisi dhe Ertemiona do të bëjnë tifo për skuadrat e tyre të preferuara. E merë Brazili këtë vitë. Do të shojmë një sër tjetër që kemi përgatitur dhe ndjekim. Përshëndetje, Brazilian, Gjermane. Në fakt, kam vërë një bas me Ertemionin që kupën e merë Brazili këtë vitë. Sepse para 4 vitesh, kuna mundut, me merë të telefon, po më kështë e i kurtruri. Që kjo të t'ja shpërblej këtë vit me kupën e Brazilit. Pa. Ne e vun bastin. Nëse doni të vinë nojnë bast, juve në shkruani, bastet janë t'apura. Kupën e merë Brazili. Kushe merë kupën? Gjermani. Ajo është. O, Brazilo, Gjermani, ju ndodhë shpesh të visheni këshu me këto bluzat? Ku vetëm në rastin ku lotë Gjermani ose Brazili, po i thash këshu. Nëse fiton Gjermani, dënimi, në me thënë, që do marë është, më kërko qartë të duash. Një duar, se më ka thëmë për një makinë shumë dështrejnë, që popo da shumë, se kjo shkonë këshu. Më thëmë, Ferrari është mi vogli, në kuptimin e shije si ka. E ta shumë shumë ajdo ju në një bandët, të vjetë në një bankët, të da bi, bankët da bi dhurat, pale shkojnë në burkë, më kuptonë. Dhe ti je gati që të fitoj Brazili? Po Brazili fiton këtë vit. E kam thëmë në kam barua. Ashtë do të thujë, e të mos fitoj këtë erë, se të bëjtë qameti. Dhe, nëse do fitoj Gjermani, i them, qarë dënim do mjapësh? Do vish për mua, tha, me buqet me lule, nga Korçën Tiran në kembë. No. E pa, do të abe. Do gjiruar, nëse do dodit, ka shumë shanse, kam për shtypje Devis që të ndohë. Jam aqë i bindur që do në Brazili, sa që, thash, po e bi publike që po, do marë rrugën Tiranë Korçë, në kemë, ne da gjyruem, ne da gjyruem pasaj kur të ndohë. Maraton. Maraton, da kemi shu, në real time të gjithën, 24 orë, si ato filmat që... 24 orë, kështë sa ti do në? Kështë sa ti? Se e filmi që moti, ta Hollandi kërkon një motër, do. Mirë, kamionati fillon nesër, nesër fillon kamionati, kështu që do të kemi një muaj të nxehtë për para, juve ku të ndiqni, si keni planet, apo... Ne nesër fillojmë dhe me atë turin tim që më bëjë kam disa vjetë që e bëjë shfesta e miqësisë, kështu që e fillojmë në Sarandë dhe të premte jam në Gjirokastër, kështu që ndoshta e ndjek nga Saranda. Kështu që Saranda nesër në apristi dhe të premte Gjirokastra me festën e miqësisë atje, vetëm bira. Po, gjatë kampionatit, ka më pak festa, më pak koncerte, apo duke u kombinuar edhe me festat që bëjmë për ndeshje, ndoshta edhe si funksionon? Është një arsye që ndodhë, pa me kjese beret në Rusi dhe orarët janë ndryshe,
Ndeshjet janë 4 me 6 dhe 6 me 8 më duket. Do më deri në orën 8 përfundojnë, kështu që eventet janë më vonë. Pas orës 10:11, kështu që nuk na pengon shumë. Që i bie që ndeshjet e rëndësishme të jenë paralel me ne, ë, në këtë kohë, le të themi. Më të shumë nga ndeshjeve janë këto orë që ne nuk na ngacmon shumë. Rutina më keni bënë tifo. Se kam vendosur akoma, po jo, është Spanja si vetë kampionat. Spanja pa diskutim. Po me Spanjën me këtë tjetër. Ta shite jeni doli Spanja, ha? Ku ndeshe Portugalia, pa problem. Me Spanjën, jo, me Spanjën, sepse unë kam një lidhje me Spanjën, kam një lidhje familjare, do më thënë, gjysma familjes time ka jetuar atje për vite, vetë kam u thuar shumë shpesh, kështu që kam një afeksion dhe i shteti. Ne jemi shumë dobësi për Spanjën, unë këndoj dhe spanjishme. Janë dhe njërës shumë simpatik, që më pëlqenjë, kështu që është, temperament, që ndihesh mirë aty. Kështu që me ata, plus pasaj që kanë edhe një skuadër shumë mirë, apo janë mirë, kështu. Janë pretendent si vjetë ata? Po, Spanja dhe Portugalia janë shumë mirë. Po, gjithmonë Brazili shumë në bosh, pastaj fillon Gjermania, ai po jam i sigurt. Cilat janë projektet artistike që keni ndërkohë, të tjera? Edhe për ertën jonë ndërkohë. Ladies first. Në fakt un kam ardhur sepse kishim 20 vjetorin e Miss Shqipërisë. Edhe në momentin kam disa oferta, kam shumë oferta në Turqi. Disa agjenci atje më kanë kontaktuar, po jam në plan e sipër për të shkuar. Këtu Rudina do të shoh diçka. Ky momenti ku je rikurorzuar apo jo? Dhe kush është më e bukur, ai rikurorzova unë se isha ngjitur ai me xhaketë bardhë jam unë. Ishte rikurorzimi i Miss. Dhe Alda Bida ma la mua atë peshën e rikurorzimit dhe kam rikurorzuar. Kështu që them se do jenë dorë mbar, më false për ndërpres. Ishte 20 vjetori i Miss Shqipërisë, të gjitha miset 19 miste u rikurorzuan. Në fakt, unë kam qenë shumë në angst, sepse nuk më kishte ardhur akoma fustani. Kam porositur fustanin në faqet e internetit në momentin e fundit dhe duhet të falenderoj shumë për korektësin, Lumi Design nga Maqedonia. E kam gjetur të fustan në faqet e modës në botë dhe rastësisht kjo ishte një krijim shqiptar nga shqiptar të Maqedonisë. Nga Shkupi, po. Nga Shkupi. Interesant. Ja dhe momenti i kurorëzimit. E bukur, bukur. Kështu që prova ka dalë me sukses. Kurse në dasëm kam përshtypjen që ortodoksët vënë kuror. Ashtu është. Ka një lloj kurore, kështu që prova e kurorës shkoi mirë e para. Ja mora masën. Me ja mora masat. Kështu që do të jetë bukur ceremonia edhe do të shkojë gjithçka perfekt. E hapa rrugën. Edhe me këtë prova. Mirë, Ertemion atëherë përpara tani po thoje që kishe ke goxha udhime sërish oferta. Kam oferta. Turqia është një nga pikë synimet e mija në moment, duke qënë se dhe ofertat ati kanë qënë shumë të rëndësishme. Edhe është edhe pak më afër dhe është më komodë edhe për Davisin, apo jo? Sepse kam përshtypjen që këto udhimet e shpeshta jashtë, bëjnë, vjen një moment dhe bëjnë të lodhshme. Sigurisht, kjo ka një afat korë, sepse unë kam menduar të shfrytëzoj për momentin me qënë se më favorizon edhe mosha. Diskutohet që më vonë kjo do jetë një diçka që do të mbaroj. Pra ndaj dhe unë i kam dhenë maksimumin tim gjatë gjithë saj periude. Po kjo do të thotë që nuk kam sakrifikuar për dashurinë, sepse kam veshur gjëra oferta, afat gjata, kam reduktuar udhëtime larkë që kishin afat e kohore, për shembull, 2 vjeçare. Unë përfitoj nga rasti ti kërkoj pak ndjes në këtë pikë, sepse mund të jetë në thonjë za një lloj pengese dhe ekonomike dhe profesionale. Po. Mirë po, ja që këshu ishte fati, ti ishte në këtë moment dyshe, mos ishte njëshe. Por, ke parasysh, unë nuk kërkojë në kuptimin që se them unë. Diskutohet, dhe ti si me ndonë? Ertemiona flet me vepra në përgjësi dhe unë e ndihem shumë mirë njohës që ka sakrifikuar për të marrë dhënje, edhe atë që e do shumë, modelingun, këshu që jam mirë njohës. Mirë njohës, së pyta këtu pyta, gjeloz jeti për Ertemionën? Ertemionën e për ty? Nuk më le shkak. Nuk të le shkas. Po ti për të? Po. Apo ajo për ty? Ajo për ty? Po. Po e të vërtetë, të tani, se ke mundësime. Qupa thë me të lindën e s'kemi qupë. S'kemi qupë. U kuptua. Ishte shumë elokuente kjo qeshura jote tani, unë duhet që ta mbyllim një puthje nga ju të dysa, do ta mbyllim bukur. Gjithmonë e mbyllim duke kënduar, duam një puthje të dashuruarish,
që kanë vetëm 7 vjet bashk, jo 70 vjet bashk, 70 bashk. Po të ishin 10 të apo janë në buzë, me që janë 7 të apo të balë. Prisja më shumë sot, prisja më shumë sot, nga ty që gjithmonë po improvizon, improvizon. Urimet nga ne i keni të pa fundme, nga unë, nga publiku, nga gjithë teleshikuesit që janë duke ndjekur në këtë biset. Unë e bata fjallën. Ju urojmë për këtë dashuri kaq të bukur edhe për gjithë historinë tuaj edhe ju vaft me lumturi deri në fund. Për gjithmonë bashkë. Ne ju falenderojmë Ludina dhe më vjen mirë që... Ne e bëmë ceremoninë tonë këtu. Më vjen mirë që ju në apët atë rrugën, i ratë atyre këmbana me të vogla. Ju formalizuam. Në futu të kuadrat. Ju falenderojmë shumë që ishtë këtu ishte kënaqësi veçantë. Edhe për ne. Ishte kënaqësi që fata erdhe mjohë, se gjithmonë të kemi kërkuar me Devisin, gjithmonë kemi përmendur edhe më fund, patëm këtë intervistë dhe këtë rrëfim ekskluziv sot tuajnë. Faleminderit Devis. Kalofshin një verë të bukur. Dhe një verë të bukur të gjithë. Edhe juve. Faleminderit. Kemi publicitet, akomi pas pak.